jemi neve si qytetarë të Republikës ndërgjeshëm që duhet të heqim një gjë nga pjesa jo, mos presim të rjetën barion, na ta prej, po të rrim, aty t'i ulemi këm kryq grevurie, pa kërcënuar jetën as i bashkëqytetarit që në këtë rast mund tjetë edhe mbrojtësi i institucionit, sepse paguhet. Ja të në e thot Albana si kam. Më falë, pare se e thot Albana. Unë nuk jam d'akord si qytetar ta bëjtë gjithë tonë ju. Jo, sepse unë kam, bi fjale, kam votuar zonjën Vokshi për ta bërë këtë gjithë për mua. Ta bëj zonja Vokshi në parlament dhe pastaj do jem unë i dytë që ta bëj. Zonja Vokshi është me mua aty. Ata janë përfaqësuesit e 600.000 qytetarëve dhe nuk mund të pranojnë ignorimin nga kushdo majoranca absolute. Po përfaqësuesit e tyre. Po patjetër është hapi i dytë, por do të japin shenjat e besimit në kuvend, siç mund ishte edhe akti i sotëm dhe më pas është ndjekja e qytetarëve. Sepse ne artikulojmë mos bindje civile, po nuk i thellojmë njerëj mos bindje civile. Dhe këtë pushteti të sotëm, që këta zotërinë nuk janë thjesht 50 deputetët.